Kabinete e Gjigandit të Prodhimit të Birës Korça ishin ndalesa e veçantë për 11 ekspertë gjerman dhe austriak nga kompanitë europiane të marketingut dhe turizmit, të cilët ndodhen në Shqipëri. Tradita prej gati një shekulli e prodhimit të birës së parë shqiptare, tërheq vazhdimisht kureshtjen dhe dëshirën e të huajve për të njohur historikun e një suksesi shumëvjeçar. Si një aset i industrisë në Shqipëri, me standardet më të larta të teknologjisë dhe cilësisë së produktit, fabrika e birës së parë shqiptare impresionoi ekspertët ndërkombëtar të turizmit, të cilët shprehën vlerësimet maksimale për ndërtesën, arkitekturën dhe teknologjinë e prodhimit. Fantastic place here in Korçë to see this brewery, which is a... Është një vend fantastik këtu në Korçë, është një pjesë e bukur e qytetit. Kjo atmosferë e bukur e qytetit përmban frymën e përsosur dhe ne e vlerësojmë shumë. Në këtë ndërtesë më bën shumë përshtypje orendita antike dhe të shijosh birën Korça në këtë atmosferë të veçantë, më jep emocione të veçanta. It's something particular that we appreciate very much. Bira Korça mbetet pija më familjare jo vetëm për shqiptarët, por edhe jashtë kufive të Shqipërisë. Shija speciale që Bira Korça ruan që prej krijimit të saj, pavarësisht drisive, originaliteti që i ka rezistuar korave, e bëjnë mjaft të pëlqyer dhe të pakrahasueshme me të tjerat. Delicious. I like it very much. Më pëlqen Bira Korça, ka një shije speciale dhe të mirë. Madje në listën time të përditshme duhet të marr një ose dy Bira Korça, sepse është një produkt fantastik i Shqipërisë, duke mos përjashtuar dhe pijet dhe ushqimet e tjera të mira këtu në Shqipëri. Dhe mendoj që këto janë një pjesë e identitetit të këtij vendi. We have visited the brewery and it's Ne vizituam ambientet e birrës dhe janë fantastike, brillante. Dhe më rëndësishmja birra ka një shije freskuese dhe të mirë që unë e pëlqej. Është freskuese, ka një cilësi shumë të lartë dhe mendoj që është birra më e mirë që kam provuar dhe prandaj kemi ardhur të pim akoma më shumë. Fabrika e birës Korça i është nënshtruar një rekonstruksioni të thellë teknologjik ndër vite, por pavarësisht kësaj nga pikpamja ndërtimore, është ruajtur koncepti arkitektural i trashëguar, duke e pasuruar me element të rinj të njëjtit stil. Teknologjia moderne bashkohore bën që Bira Korça të ruajë cilësinë e lartë të shijes dhe të mbetet pija e preferuar bashkëshoqëruese në momentet e shumta të jetës.